Si pas i dirmetës, SPAK duhet të kishe nisur hetimet për çështjen McGonigal. Prokuretarin e partijës e liris ka dokumente zyrtare të drejtësisë amerikane dhe provat të pakundrështueshme për angazhimin e drejt për drejt të Edi Ramës për asgjësimin e demokracisë, pluralizmit politik dhe shtetit ligjor në Shqipëri. SPAK-u duhet kishte nisur me kohë hetimet shumë të theluara për këtë skandal, që provon të gjitha akuzat konkrete të opozitës se Edi Rama e ka shndruar institucionin kushtetues të kryeministrit në një qerdhe korrupsioni, nepotizmi, manipulimi dhe trafikimi mafios të influencave, jo vetëm brënda, por edhe jashtë vendit. Si pas metas është jetike dhe vendimtare largimi Ramës, ndërsa aftoj shqiptarët që t'i bashkohen protestës o opozitës më 11 shkurt. Edi Rama është i provuar botërisht se me parat e korrupsionit, ka financuar trafikun e influencës dhe ka shfrytzuar postin e ti kushtetues, për të mbajtur në mënyrë të paligjshme dhe mafioze pushtetin, duke korruptuar edhe zyrtarë të lartë të shteteve aleate dhe duke kompromituar rënd marrëdhëniet me aleatin ton strategjik, që për të kanë qenë gjithmonë marrëdhënie aferash dhe jo vlerash. I ftojmë të gjithë shqiptarët të bashkohen në 11 shkurt, në orat 12, në protestën mbarkombëtare kundër këtij regjimi monist, që sillet ndaj shqiptarëve në mënyrën më të shnjërzore, duke i vjedhur ata në mënyrë të pamëshirë dhe duke i përzënë nga vendi i tyre përmes një agjende të qartë antikombëtare shpopullimi.